Shoqata Ora ka organizuar me datat 26, 27 dhe 28 maj, edicion e 17 të manifestimit tradicional pranvera në anë të malit, cikli, anë e malit, ndër vite. Në natën e parë në parkun familjar Hajdari, u shfaq koncerti premier me muzikë klasike shqiptare i orkestrës simfonike të Shkodrës në ndirigjimin e Jetmir Barbulushit dhe korit polifonik Prenk Jakovan nga Shkodra, udhequn nga mjeshtri i korit, Gjon Shllaku. Hapjen e bëri kryetari e kësaj shoqate, Arjeta Lika Kurti, si dhe kryetari i komunës, Omer Bajraktari. Të nderuar të pranishëm, mirë mbrëma. Mirë se keni ardhur në manifestimin tradicional pranvera në anë të malit 2023, edicioni i 17 me radhë. Sonte në nderojnë me prezencën e tyre. Kryetari i komunës Ulqinit, zotri Omer Bajraktari, deputetët shqiptarë në kuvendin e Malit të Zi, Gencin Imanbegu, Luiq Shkrela, kryetari këshillit kombëtar të shqiptarëve në Malin e Zi, zotri Faik Nika, drejtor i organizatës turistike të Ulqinit, zotri Qazim Hoxhiq. Nga Shkodra në nderon kryetari këshillit të qarkut Shkodër, zotri Hilmi Lakti. Njëherit më lejonit të përshëndes të gjithë përfaqësuesit e institucioneve publike, partive politike, përfaqësuesit e organizatave jo qeveritare, mediat të cilat përcjellin aktivitetin ton, banorët e fshatit Zenelaj. Ndërsa, për mbarvajtje në këtij manifestimi, falenderojmë policinë, Policin Komunale, Shërbimin e Mbrojtjes dhe Shpëtimit, personelin e emergjencës shëndetësore. Lam pas një periudhë të vështirë, gjatë së cilës, shumë prej nesh humbën njerëzit më të dashur. Shoqata Ora humbi kryetarin e saj, bashkëshortin tim të ndjerë, Dritan Kurtin. Ky ishte motivi dhe arsyeja e pranimit të detyres, kryetare e shoqatës Ora, me qëllim që të vazhdoj misionin për përmbushjen e vizionit, aty ku Dritani e ka lënë së bashku me antarët e shoqatës Ora. Shoqata Ora, falënderit. Shoqata Ora ka ditur gjithmonë që me organizimet e bëra të arri nivellet më të larta, duke sjell organizime artistike, kulturore dhe shkencore. Këtë vit, kemi vendosur të vazhdojmë me të njëjtin vizion dhe forcë për të çuar më tej nivelin kulturor, artistik e shkencor të vendit tonë. Të nderuara zonja dhe zotrinj, të nderuar deputet, të nderuar pjesëtarë të pushtetit qendror dhe pushtetit lokal, parti politike, miq të nderuar, banorët e komunës së Ulqinit, me të vërtet një nder i posaçëm dhe një gëzim i veçantë për mua të jem pjesë e hapjes së pranverës së anës malit për këtë vit, ndoshta pak edhe emocionuese pas fjalëve të Arjetës, të cilën e përgëzoi në fjalimin e saj, dhe me të vërtet pas një pauze trivjeçare, një gëzim dhe një ndjenjë shumë e rëndësishme që ky manifestim përsëri është kthyer në këtë tref, i cili është i rëndësishëm jo vetëm për këtë tref, por për të gjithë komunën e Ulqinit. Dhe vetë fjallë, apo vetë fakti që kjo manifestim për pare se eri shmajt në vitin 2004 dhe kjo është edicionit i 17, të regon qartëzi për rëndësin e ti, për vlerën e ti për këtë zonë, për komunën e Ulqinit, për turizmin në komunën e Ulqinit, për kulturën në komunën tonë, dhe unë jam masi i sigurt që kjo manifestim edhe në kry me shoqatën Ora, të cili ka pa këtë organizimi, cili për mu është perfekt, jam masi i sigur që do të kemi edhe shumë edicionet të tjera dhe ju uroj një natë të këndshme dhe falenderit. E falenderoj kryetarin e komunës për fjallën për shëndesë dhe fjallët lavdëruese për shoqatën Ora. Nuk më mbetet gjë tjetër kur shoh skenën plot, vetëm që zyrtarisht të shpall të hapur festën e pranverës, manifestimin tradicional, pranvera në anë të malit. Programi u moderuan nga Çifti Simon dhe Eliona Shkreli.
Nderuar maestro, sante ana e malit, veçanërisht unë, u ndjeva si arbënor. Si e përshkruani juve këtë ndjenjë sante që dirigjuat këtu? Pyetja është shumë e emocionuese, sigurisht ke drejtë të jesh, sepse ne kemi gjuhën e përbashkët dhe kemi shumë tradita të përbashkëta, pra jemi dy popoj afër me shekuj dhe me thënë drejtën, unë ndihem si shpitime, nuk e di pse, me këte publik kaq mrekullueshëm edhe komunikues, ishte një bashkëpunim për mendimin tim i shkëlqyer, ku orkestra Shkodër, siç nuk ka shumë kohë që është rikrijuar, bashkëpunim me këngëtar të Uqinit, siç qenë në program, dhe të them të drejtën, u befasova, sepse me pak prova, nuk isha shumë prova në dispozicion, dhe të tregun që ka një nivel jashtëzakonisht mirë. Pra mundësit e bashkëpunimit janë të jashtëzakonshëm dhe ne duhet të afrohemi akoma më tepër, jo vetëm me orkestrën, por edhe me kulturat tjera, me këngëtar, me festivale, me projektet përbashkëta, sepse krijojmë atë atmosferë që sonte ishte për mua një atmosferë jashtëzakonshme, një publiku shumë të thjeshtë, para ma Ardashës. Dhe kam shumë miq të mi në Ulqin, kam shumë muzikantë, ose të afurt, dhe sinqerisht ndjej një lloj emocioni, një lloj nostalgjie, se kam edhe vite që nuk i kam parë dhe sinqerisht isha shumë e emocionuar dhe jam njëkohësisht shumë i gëzuar që performova me orkestrën e Shkodrës sonte këtu.